Beatrix Ramosaj është mjaft aktive në të gjitha rrjetet sociale dhe së fundmi në platformën TikTok. Ajo ndau një video ku dëgjohet kënga Takoja nga unë e bënit fala, thuaj gabimet ja fala. Mendja e ndjenjësve të saj shkoi direkt te Donald Veshaj, por jo, ajo këtë këngë dedikon për forën e kuzhinës dhe djegjen e gishtave. Kohët e fundit, çdo postim i Beatrix Ramosaj lidhet direkt me Donald Veshajn. Edhe par pak ditësh, ajo publikoi tatuazhin e saj, tatuazh i cili kishte lidhje të forta me Donaldin.